Në këtë kryqëzim kalojnë të gjithë një herësh, fëmi, të rritur, makina dhe treni. Asnjë tabel për të treguar, asnjë sinjalistik për të thënë ndal apo vazhdo rrugën. Ndodhemi te kryqëzimi Hekurudhës në Durrës dhe në kujtesën e këtij banori ende nuk është fshirë ngjarja kur treni tërhoqi zvarr një makinë. Ktu janë për 5 vagonat. Ktu janë edhe njerëzit gati për shtip. E ka marrë makinën shi vallin. Filma vallin atje. Prej këtu i go atje më tani sham. Shi vetë këtu. Kush e bën këta? Pasi e stik, pa ose poso blok. Të dhënat janë të frikshme. Një kalese paligjshme është hapur në çdo 1.7 kilometra Hekurudh. Në linjën hekurudhore Durrës-Tiranë numërohen 120 të tilla. Banorët këtu jetojnë me frikën se një ditë treni do t'i marrë para. Që duhet njëri këtu të komandoj këtu një penges me i fjalë. Mirë është që të ketë një tabel para lajmëruese që këtu ka kalim linjë hekurudhore, kalim treni edhe kujdes. Pa tjetër që duhet, përdejsa rrezikon këtu është gjithë kjo lagje. Që është në rapi sipër e deri këtë janë të lidhur me shkolla. Drejtori i Hekurudhave e ka një zgjidhje për këtë, por jo përfundimtare. Kemi njoftuar shkresërisht inspektoriatet vendore, domethënë në të gjitha zonat ku kalon traseja e Hekurudhës në mënyrë të tillë, duke i dhënë dhe atyre mbështetjen tonë, bashkëpunimin tonë që në ditët e ardhshme të fillojmë një aksion për prishjen e këtyre kalesave të paligjshme. Ai premton se gjithashtu do të vendoset sinjalistika në linjat hekurudhore. Neve do të shikojmë të bëjmë çështë mundur që nëpërmjet një përllogaritje të saktë në zona të cilat kanë qenë dhe objekt aksidentesh, pra disa zona prioritare, neve të vendosim sinjalistikën përkatëse. Kohën kur Alizoti foli për perspektivën, një lokomotive treni të mallrave vol Shkodër doli nga shinat. Brënda këtij viti, vetëm në linjën Durrës-Tiranë u regjistruan 34 aksidente, tre prej të cilve me pasojë vdekje.